Amar Toro është një tjetër kampion i vllaznisë për kategorinë e fëmijëve, pra për kategorinë e trive, është një 13 vjeçar, por e veçantë atij është nga Vlora, nga qyteti i Vlorës, po jeton në Shkodër dhe ka zgjedhur më njëherë të jetë pjesë e ekipit vllaznisë në mundje. Urime Amar për medaljen. Faleminderit. I kënaqur për këtë sukses? I kënaqur. Si shkuan ndeshjet? Cila ishte ndeshja më e vështirë, sepse siç ju pam edhe në tapet ju ndeshet me një vlonjat, pra nga qyteti juaj. Unë ndesha kundër vlonjatit, e munda për 1 minutë e 26 sekonda. Me tuq? Me tuq, po. I bëra kraj qafën dhe për 1 minutë e 26 sekonda e arrita qëllimin tim për ta mundur. U mërzyti se mundi një bashkëtyrtar tuaj nga Vlora? Hiç. Por i gëzuar si e dha suksesin vllaznisë. Po, shumë i gëzuar. Si e priti këtë fitore, trajneri juaj, Altin Anza? Edhe ai ishte shumë i kënaqur, sa që më ke habitur sot. Ishte tërë pritën me kënaqësi fitoren. Për sa kohë që e ushtroni sportin e mundjes? Për 3-4 muaj. 3-4 muaj dhe me njëherë medalje? Po. Bukur, në çfarë shkolle jeni në Shkodër? Në medresen Haxhi Samia. E preferojnë sportin aty? E din shokët e klasës që jeni me mundjen? E din. Për kë shkon kjo medalje? Çfarë dedikimi për shokët apo për familjen? Në fillim për familjen, për babain i cili më ka çuar në mundje dhe më pas për trajnerin i cili më ka trajnuar shumë mirë. Edhe për klubin. Thatë se babi ka qenë me mundjen? Jo, nuk ka qenë, ama më ka çuar mua. Ai ka pasur dëshirë. Babai pra ju plotësua dëshirën babait dhe ju ja plotësua dëshirën babait me këtë medalje. Dhe në vazhdimsi, patjetër ky sukses ju motivon për të ardhmen. Po. Çfarë objektivesh në vazhdimsi? Për të shkuar në vendin e parë dhe të jem kampioni më i mirë. Bukur. Amar Toro, urime për medaljen, sukses. Faleminderit. Një vlonjat që përfason gjyrat kuqe blu të vllaznisë. Po. Suksese. Faleminderit.